Kryetaria e Gjykatës së Shkallës së Parë Durrës Joana Qeleshi ka paraqitur dorëhiqen pranë Kolegjit të Lartë Gjyqësor. Në letrën drejtuar kolegjës, Joana Qeleshi shkruan ndër të tjera se pavarësisht pasionit të saj për profesionin e gjyqtarit, duke qenë se i është ofruar një mundësi profesionale me preferencë dhe ekspertizë në fushën e shoqërive tregtare, ka vendosur të ndjekë një stad të ri të karrierës duke iu përkushtuar sektorit privat. Zonja Qeleshi sakson se i është besuar detyra drejtores juridike pranë Spitalit Amerikan, e cila paraqet një sfidë të re profesionale për të. Kolegji i Lartë Gjyqësor e ka pranuar kërkesën e saj, duke e liruar nga detyra që mban. Zonja Qeleshi ka drejtuar gjykatën e Rrethit Durrës që nga korriku i 2013-s, ndërsa Markelian Koça do të jetë në krye të këtij institucioni deri në caktimin e kryetarit të përkohshëm apo emërimit të drejtuesit të ri. Joana Qeleshi nuk i është nënshtruar ende procesit të vettingut. Emri i saj u lakua pak kohë më parë në rastin e dhënies së mandatit për kryetarin e Bashkisë Durrës, Valbona Sako. Edhe pse gjykata e Durrësit aso kohë kishte marrë një vendim për mosnjohjen e mandatit të Sakos, dy ditë më pas e njëjta çështje u rishqyrtua në të njëjtën gjykatë që drejtohej nga Joana Qeleshi, duke i dhënë mandatin kësaj herë nga një tjetër gjyqtar, zonjës Valbona Sako.